Hey, e përnë këtë me video 3, jena këtu me Panda Skins, jena këtu me Granitin edhe me Ardin. Hello, hello, hello. Na ka qëllu që kena bo humbje, kështu që më kam vu syze, se njërzit me syze janë më të zgjut edhe ka më shumë shanse për me fitu të ashe. Quna, kena 1458 euro e 8 cent. Ato 8 cent që Ma ato 8 cent do të bajme, comeback kena me bu. Nu që kena balans mjaftushëm për mu knaq me hap kisat që kena qe. Ha, me qa doni mi anis? Ard? Nise ato 800 euro, hajte. Une me hedgehog kisha thon. Me që Ardi thot 800. Spani, granit i sa. Bo be hapi. Hajde, o dak gjashin gjelen, o dhja ratë. Mos. A, ma di s'ka të mirë, o dak. Ua, kë e 30 euro. No. No. You're dead, you're dead, you're dead. 823 prap super dovet. Futi minor. Minor, minor, minor. Me 5. A pe përdor atë metode që... Ajde, ape 700. U, po, një komentu si jodi kështë tha një metode. Ok, 700. 10. 10. Edhe 21. Posht, posht, krejt, qatë. Edita. Kjo ishte video, quna. Kjo ishte video. Sa pëm keni hum 800 euro, quna. E lisan, se i hapë, se hapë 800 euro, idiot. Ti se! Ma për rinqin e thu të gërnit. Po. Hajt, babi më rinqin. Vesh një se... Sa miri ka skina, qërë qërë poshtë. Uhu, ma shalo, këto, a ka skin keshke? A pas ati poshtë. Hajt, doreza, nalu, doreza. Uuu, far doreza. Shka knife i ka me tëra, Elison. Nalu, nalu, bravo një... Jo bre nalu, po hec. Nalu, thot Elisoni. Po cilja ma mjë gut, jo? Kjo gut po duke pashtre, 136, me humbje. Minor, minor. Hajde, dafim 700, edhe 10. Prit, prit, prit. Kash, këtë nuk e hapi, isin. Jo, jo. Po dak, niste një që ka me të fut me. Niste një që ka me të fut me, ikani. Po pse, pse? Po s'ka, thosht një herë, no. Po jo, më nisha të dhënë shifër tjetër. O, po, ja, dak me të fut me, s'ka shans. Po nuk të hapet dy herë një ta gjo, o, puta la. Sa të hapë, thashtë? Ja, quna, si të hum një para shpejt. A, 2 pandë. Që në Elisoni. Me hu parët Elisoni. 1000 euro, aso i hupi. Po, nuk, ju e keni fajët. Ti, burë. Su po budat. Navaja, vesh navaja, dark. Që e këto navaja, për që të bëjmë këto navaja? Aha, 120. Hajde. Qa të bojt ashtë, ha? Sa më ngjere të më thaj që e ka fajnë unë, ha? Ja, shift posht. Posht. Prit. Reshti tret. Ha? I para funit. Kjo? I para funit. Jo, reshti tret i para funit. Kjo? Vertika aty. A, vertikaj, po më foli horizontal. E pse truni i këti vesht kondër. Falim dit shumë ardi. Na ke në ru, na ke... Na ke... Po pse ishti në tretit. Hajde, bufi. Bufi është dhe emra ime. Gjithë më më ka respektu. 253-4 metrë. Alin daku! O, fix! Alin! Veç që je ka nrejt, që kur për i bufi sen s'ke fitu. Unë, veç për bufi të prej jenës kam fitu, gjithë mon. Hajde. Por njerë, dikush ma shpejt porës t'ka hup që t'vërgjë. Koko, ma ma t'kshia, t'kejti... Oh, no. Këta për mas t'pate njes, u këthy. Okej. A ki pra një umen? Ja, po e kam, po e kam. Se s'tjepi kur gjë? Nuk e di. Hajde, këtheu... Të fëllën ta 2 dopt atë njëherë. A u dhejsh pësë të 3-ja? 3-ja të ku? Jo, jo. 3-ja... Del... Qëta e qimin gjenet... I humi, i humi. Për humbjën ma shpejt porëm. Qatë hap, qatë hap. Dhejt në stenik, sa herë funksionat. Po, jo, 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 shtë është ta, shtë. Stop. Dhejt në stene. Yes. Del, del, del. 398. Tek, uff. Po nga ti kesh vera i ka orda. Ti fus prap 3, 7, 21. Jo, idiot. Po, pas, po. Të hajt, oke, ta bo. 7. Te dhe vetë jam përdojshme një për 4 minuta. O, idiot, po jo, dy herë një të në gjë, o, puta, la. A kupton ti shqip? A the po! Zajde e në tash me mulla, meru me mulla ati shka se ti e në bërë. O, da, këtë ju thot! Ja, ma keni fut. Hape që ta 24.000, mos hape. Kito dhe garantum, unë bja ma e shpejt një histori. Kau, po dalë.
Sjeqen a i meqe me Lisan, vish budal. Po puna dhe syze unë gjas për ti me i zhjut. Po pa të syze. Na tha ka të cen, geng, geng. Ika nuk pa në ike. Ta që nga kanë gjerë edhe 6.000 molla. Hajt, hapëm 2.500 shë. Kuuu, far nubi. O, oh, Hiku, ejo ultraviolet, që ejo, o, oh, e dyta ma e mira. Hiku, Hiku, Hiku. Hajt me le 7 euro. Okej. Miner, miner, let's go. Prejt përët se kam akoma. U, ban ato daily, daily, se i ki 200. Drego. Aj. U, pse kur shëlloj që të 5 tika me dole dhe ta i egzu shumë të të të. Po, dhe t'i kanë total, tu do t'i qoj 5. Mire ki. Yes! 5 cent! Nuk e di qëfar të bëj me këta. Bonus inditor, let's go. Daily. Aj. Pagu një dicen. Pagu një dicen. Zgjidh një numër. Unë bëdham numëri një. 4-4. 4 ardi. Një lesh të përshatë. Numëri 2 përsa qonë nona. Pa e majmë këtë edhe. Bëse mund të hapim edhe një mimo. Laj të hapim edhe këtë edhe një në rregull. E hu e disu. E ke këna që amë abetin e ke po. Po dak nuk fajn e kanë syzët jo unë. Ka që po them. Unë vendosa syzët për më mirë më dole ma keqë. Qa faj ka mu këtu? Ta të cent. E, i pat një mjes a e është ashtë të lyt me centa. Nuk është faj im. Come back is real, shkoj ram. Hajde. Fol. A, s'folim që ta shim futi vet, të centat futi vet. Une, ti ma din strategjin të em personale dhe ma din që më kanë thonë shikus, nuk s'kam qa foli. Ja, strategjia jo të përnoj. Dil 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 dil. Stata 10 i zdo nishi ma kishte fut sa krahu. A gudza me ishku uren me prek nishin, dishin, treshin, kotoshin, peshin. A gudzoj? Ale, nishin, dishin, treshin, kotoshin, peshin. Wow, bon, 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 bon. A gudzoj, vlad. E, me lison i gat po. Okej, okay, tash i kena 32 euro, edhe pak edhe u arritëm aty ku ishim. Hape një panter, hape një panter. Po, edhe që edhe pak, edhe... Do t'a shes këtë dhe më thonë? Shite, po. Hajde, shesim, kena 32 tash i. Por ma shumë së gotë të dvit. U, kom pitu, 100 euro s'ken, që shke po është e Lisa, 90 euro është. Kjo? Po, 90 euro, kjo ke 90, do dhe kjo ka 100 e dishka. Shroshiti, po. Sell... Shtinimore në miner, 83 euro e kej, e... What? Edhe 34 euro pistolet e më të fut miner, të dy. Miner. A veri... Ma se fut këtë bashko, idiot! Qofse... Arë, o, Greni, qofse i shes më në më hap kis panda. Hajt, bënja, bënja që shte. Hajt, shesim... Pistolet... Sell... Hajt, bënja që shte. Jena 151. Okej. Okay. Jena rrugës do këthy nga 70 cent që pata. Hajde panda, jena ndorë tate. Nalu, nalu, nalu të tipë sharrasë. Të nalë, të që të mështë nalë. Me që i Kejti, a da kjo rej i Kejti, i Kejti janë asarru. Yes, okay. yes. O prap. Jem për tema. Në të 5, 2 euro humja. Jo, asë një euro. Okej... Që të para petë, që të është të na petë, panda? O, do të me shi të rohë. O, dak! O, dak, shta të kej, ha, ma! Nalo të skuideto, a është maj mirë skuideto së shadow? Skuideto... Të maj mirë ashtë, po. 105, okej. Let's go, we are back. Let's see, ma apin prap. Panda, ta zgod video dhe ishtë. A, man, ni... Naj dorez, ha. Sajr mirna me panda. Uuu, qa ti, qa ti. Flip, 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 flip. E dyta, e dyta ma mira flipi. Ja, më nuk jo, idiot. Po, më jako ke, flip. Flipi po, po, flipi, tash të ishe për tjetër. Po, ty flipi. Hajde, kitaj një 20 euro dhe i blenë 2 taj. Një 30 euro me këtu. Alo, bre të doreze, jo e ke, a, man, jo të i ke, unal të i ke. Na bank re taj, mira unal, pëjët, më stani pëjët. Ok. Pra, po, djena të në një të në vend. Oho, na uli pak.
Opa, a, uri. Gjeti men, që e pak më ta fillu. Sa bën që e thika e parë? Bajoneti 557, 400 ose minimumi 399. Aha, aha, na dhjo ratë. Dhe kërnaqi, të boni... 30 euro. Kena leg duke duke. Në të një, s'kam. Hap molla, hap molla, hap molla. Da, prej do mërë bufin. Të dhifsha bufin, që bufit futi në humje. Jo. Po, grovi që a përmen për mire, sa në zonë me to. Buf. Tregoj garniti që e nona, buf. Ma shumë se që i Fox, si 800 euro si gjartë... Si gjartë thuj kush. Fox është kesi ma legend histori. A që sniper. Na ke në ru, na ke... 55. Aaaa, Lizan... Veç pusht e ma pusht e Lizan. Zebra. Hajde po, zebra. Aaaa, oh, bërna i fik, bërë sa i du fik, atha. Ok, nari të flip. Jo bereta, flip, cet. Po, e të dy shabat. Cet, aj. Aha. Ok, blef pas ka bëllish. 24, të shi. Ape që të Pantera, ojo, Elis. Pantera, sa bote Pantera? 16. A, shumë e lira, e stifën gjithaj. Nalu bre të flipi, bre, po nalu bre të flipi. Ja, we did fire. Jo, e, for, okej. O, flipi tjetër, ape të darë. A, sot varë të flipi, jo, po. Flipi, jo, sot. 37. Ava, pe. Ape, dhe herë. A e bërë një falcion, një flip, një ursus. Tret parat. Edhe të katërtën nuk jam kundër. Edhe 5 të mbani, qëtash edhe 8 të kishbo. Edhe para funi kishbo shtash. 39, 28 cent kam, nuk kam lek për me hapësh. Hapi qatë pandë. Ja. Dërzo. Nuk dorëzohem, pa i këtu gjitha parët nuk dorëzohem. Fart skini shke dyta kaka. Ma kësha desh me po, sa po kështë e ka? 211. Me fitu isha ta pa e mojtë cilë. Që nare bele që atë, okej, kajet, fejet. 120, what the fuck? Po gjithë mëra si movim ka qëllu 5 vetero mu. Jo, kjo, duhem të vort. E di, po për ne i thëm artë, për ne ishtë thosha hec, gjithë më ka qëllu e dobet. Aso, minor, herë 5-8, herë 28. O, po... Bosi! Mora me një mu, jo më tapë vëzën me mu. 10-21, me si mshelë bëni. Jo. Po, e burë nga më ti mu. Del! Te 7, 10, 21, te! Po, thash, del mërë. Po, del, thot. Kjo ishte video, shpes një t'keni qesh më vlojtjet e mija si kur kanë tal trapin Ardi dhe Graniti. Edhe mos t'pafshin shok si këta. Shqin në video në radhës, bye bye. Ciao.